Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së syltjashit në furrë. Për mua kjo është një nga recetat ideale për të përgatitur për familjen tuaj. Pasi jo vetëm që është një ëmbëlsirë shumë e shijshme, por do shumë pak përbërës dhe përgatitet për një kohë shumë të shkurtër. Me të vërtetë syltjashi është shumë i shijshëm, por kur bëhet në furrë merë akoma një shije edhe më të mirë. Ajo shija e djegur që merë sipër e bën këtë ëmbëlsirë një ndër të preferuarat e mia. Le të nisim me përgatitjen e recetës. Në fillim, për këtë recetë, në një tenxhere do të hedhim një gotë me oriz. Gota që unë kam përdorur në këtë rast është gotë 100 ml-she, pra është një nga ato gotat e vogla me të cilat pijet çaj. Nëse nuk keni si këto gota në shtëpi, atëherë do shtoni në tenxhere rreth 4 lugë ose 5 lugë gjelle me oriz. Dhe më pas orizin e hedhim në tenxhere dhe i shtojmë 3 gota me ujë. Edhe ujin në këtë rast i shtojmë me gotën e çajit. Pra me të njëjtën gotë që matëm orizin, do të masim edhe ujin. Në këtë rast orizin nuk e lajm, pasi nuk duam që të na largohet një seshteja që orizi ka. Pasi është pikërisht një seshteja që orizi mban, që e bën syltjashin shumë të mirë. Pasi e hedhim edhe ujin në tenxhere, e vendosim orizin në zjarr mesatar dhe e lëm që të zgjej derisa të shtrojë gjithë uji. Në total do ju marri diku te 7 ose 8 minuta derisa orizi të përfundojë së zjeri. Pasi orizi zgjen, në tenxhere do shtojmë edhe 1 litër qumësht. Gjithashtu në këtë pikë do shtojmë edhe sheqerin. Unë sheqer kam shtuar një gotë 200 ml-she plot, por ju mund të shtoni më pak ose edhe më shumë, si të keni dëshirë. Kaq sa kam shtuar unë, në fund fare shija doli shumë e mirë. Ju veproni si të keni dëshirë. Pasi shtojmë dhe sheqerin, e trazojmë mirë me lugën e drurit, në mënyrë që sheqeri të fillojë që të tretet. Orizin me qumshtin do e lëmë që të zgjej në zjarr mesatar derisa të marrë val. Ndërkohë që qumshti zjen, ne në një tas do të hedhim një të verë të veze. Gjithashtu do të shtojmë tek tasi edhe 2 lugë gjelle me nisështe dhe një gotë çaj me ujë. Gota që unë kam përdorur është e njëjta gotë me të cilën hodha dhe orizin. E trazojmë mirë e mirë me një tel dore të gjithë masën që kemi në tasë, derisa të mos ketë më kokriza tek tasi dhe gjithë masa është bërë homogjene, pra të jetë tretur mirë edhe nisështeja edhe veza. Gjithashtu në tas unë kam shtuar edhe një maj lugë çaj me kripë. Pasi gjithmonë që përgatiten ëmbëlsira, ju duhet të shtoni edhe pak kripë, pasi ky është një tjetër sekret që ëmbëlsirat të dalin shumë të mira. Pasi qumshti ka marr val, do ta ulim nxehtësinë e zjarrit në minimum. Dhe tani në tenxhere do të shtojmë edhe masën që kemi në tas. E shtojmë të gjithë masën dhe shpejt e shpejt e trazojmë syltjashin me një lugë ose një tel dore në mënyrë që nisështeja të mos na bëhet kokra-kokra. Tani në këtë pikë syltjashin do ta trazojmë vazhdimisht pa ndërprerje. Pra mos u largoni për asnjë çast nga syltjashi, por vazhdoni të trazoni derisa të shikoni që syltjashi do të filloj të trashet. Gjithmonë zjarin do të alëm në minimum dhe do të vazhdojmë të trazojmë me një lukë druri. Vazhdoni e trazoni për të paktën 2 ose 3 minuta derisa të shikoni që e gjithë masa do të filloj të trashet. Dhe kjo tregon që masa e syltjashit është gati. Por mos harrojmë që syltjashin do të afusim edhe në furrë. Kur mendoni që syltjashi ka arritur trashësinë e duhur, e heqim nga zjarri edhe e hedhim në një tepsi. Nëse doni mund ta përgatisni edhe në tasa të vegjël. Nëse nuk keni tasa të tillë, mund ta bëni në tepsi si puna ime. Dhe tepsin ku kemi hedhur syltjashin, do ta vendosim në një tepsi tjetër, që në këtë rast un kam përdorur një tepsi të madhe furre. Do shtojmë në tepsinë e madhe edhe 2 gota të mëdha me ujë dhe do ta lëm syltjashin që të pushoj për të paktën 15 minuta. Pasi në këtë mënyrë syltjashi do të kryojë sipër një shtresë
e cila do të na ndihmoj shumë gjatë kohës që do të afusim sultjashin të piqet në furrë. Është pikërisht kjo shtres që mpikset si për sultjashit, e cila kur e fusim në furrë, do të mpikset shumë shpejt. Pasi kanë kaluar rreth 15 minuta, ose kur shikoni që sultjashi ka krijuar atë shtresën sipër, sultjashin do të afusim në furrë që të piqet në 220 gradë Celsius për të paktën 15 deri në 18 minuta. Por pjekjen e sultjashit do ta bëjmë vetëm duke hapur furrën në pjesën e sipërme, pra për të pjekur vetëm sipër. Gjithashtu, kur ta fusni sultjashin në furrë, vendoseni tepsinë sa më lart jetë e mundur në mënyrë që sultjashi të piqet sa më shpejt në pjesën e sipërme. Furra ime e poqi për 17 minuta. Megjithatë, mund të ketë dhe furra që mund ta pjekin dhe më shpejt, mund të ketë që mund ta pjekin edhe më ngadalë se furra ime. E rëndësishme është që sultjashi të marrë sipër atë ngjyrën e pjekjes, por sigurisht pa e djegur shumë, por në të njëjtën kohë të përftojmë edhe ëmbëlsirën tipike. Prandaj keni parasysh që kur ta shikoni që sultjashi tek ajo shtresa e mpiksur që sultjashi kishte krijuar, do të shfaqen shenjat e para të pjekjes. Do të shfaqen disa shenja në kafe të lehtë dhe kjo tregon pikërisht që në këtë pikë sultjashi ka filluar që të piqet në pjesën e sipërme. Tani sultjashit i rrini gati, pasi do të shikoni që për shumë pak minuta e gjithë sipërfaqja e sipërme do të fillojë të ndryshojë ngjyrë edhe do të piqet. Kur mendoni që sultjashi ka marrë ngjyrën që ju dëshironi, edhe që është pjekur siç duhet, e hiqni nga furra dhe e lini në këtë mënyrë pa e prekur dhe pa e lëvizur tepsin për rreth 5 deri në 6 minuta. Më pas tepsin e sultjashit e heqim nga tepsia e madhe dhe e lëm të ftohet për të paktën 1 orë në këtë mënyrë. Pasi kjo ëmbëlsirë serviret e ftohtë, përpara se ta servirni, unë e kam shërbyer sipër edhe me arra. Por kjo është totalisht në dëshirën tuaj. Unë në këtë video u mundova që të sjell të gjitha detajet për përgatitjen e sultjashit në furrë dhe duke u treguar që të gjitha sekretet që në fund fare të përftoni një ëmbëlsirë shumë të mirë dhe shumë të shijshme. Unë shpresoj shumë që të ketë pëlqyer kjo recetë dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj nëpër rrjetet sociale. Mos harroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës, deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.